Nga sot ka filluar vaksinimi për gripin sezonal. Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe njoftoi se është siguruar sasia e nevojshme dhe se përparsit për vaksinimin kanë të gjitha grupet e rrezikuara. A i gjithashtu njoftoj se tani më të gjitha terminet janë të mbushura dhe se vaksinimi bëhet papages. Prej sot praktikisht në të gjithë shtëpite shëndetit në shkup filon vaksinimi papages për të gjitha grupet e rezikuara. Tani më tre vite sigurojmë sasi të duhur për qytetarët, në në moshën 65 veçare, për gratë shtatë zëna, për punon shëndetësor dhe për fëmijet dheri në moshën 5 veçare. Daniela Markovska mjeke në Poliklinikën Janë Sandanski, teksoj se nga ana qytetarët, qytetarve ka interesim të madh për marrjen e vaksinës dhe shtoi se në këtë pikë janë siguruar rreth 2500 vaksina. Vakcinacija të startuva. Interesimi është i madh, terminet janë të mbushura. Qytetarët çdo vit vaksinohen për gripin sezonal, veçanërisht pensionerët, popullata e moshuar dhe të sëmurët kronik. Duhet ta them patjetër që vaksinimi sezonal kundër gripit vazhdon pa ndërprerje. Ministri tha se vaksina është shpërndarë edhe në shtëpitë e shëndetit, në Veles, Negotin dhe Kavadar, nesër pas nesër edhe në shtëpit e shëndetit të qyteteve tjera, ku qytetarët mund të caktojnë termine për mes sistemit terminim dhe vaksinimi bëhet nga ora 14 dirin orën 19.